Dhëmb për dhëmb, Kiara hakmerret ndaj Dea Mishel. Ja çfarë ndodhi ditën e djeshme në Big Brother VIP Albania. Javën e shkuar, Dea Mishel u vu përballë një zgjedhje ku ka nominuar 3 banorët. Ndërkohë, ato çfarë ajo ka thënë Kiara është: persona që dua të çoj në nominim janë Dea Mishel, Thea dhe Olta. Ndërkohë, sigurisht që ajo ka dashur që t'ja jap më një herë atë çfarë ka dashur të tregoj më herët, për faktin e vetëm se ajo nuk di të mbetet borx. Prandaj, Kiara, dim të themi se çdo gjë e bëri super të bukur dhe jo vetëm kaq, por ja la çetën më një herë Dea Mishel.